Ja, marrë më kapi nervoza. Dola se Zoti bon të Ahmet. Kër i posha të qitë zagarve, zakaricave, hangshin lop, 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 e shanë një shqiptar tek. Para mendoni kush me dol m'ja bo me gisht gjeneralit Gërvallqja. Veshëm bëjke barki, pup, pup, pup. Zuze saj. Me gisht. Ramushit shkon gjën ven. Po i shpen keqe. E din ti kush e Ramushi? E din ti që veç nuk dënë se shurën ufull të bën. Po i shpen keqe. E din ti që Ramushi në vit parë të frontit të konë edhe ka luftu ballë për ballë me Serbi. E ju kanë vra vllaznia. E i ka bajt në krah vllaznin. E se ka dit Ramushi, o i shpen keqe që ka me pështu, hiq. Ka mujt me konë edhe ai dekun. E bëtha jote më qu me ja bo me gisht. Pse s'fol ke ai ungjë nga teje, që të shtike, pa i s'guxon me fol, se e di kush Ramushi. Pa i nuk guxon me fol, se e din që me bo me i shku nerva shumë Ramushit, e di shka e gjonë. Sa moshkull pizd, vetë nuk guxon, ishtin zagort edhe zagaricat e veta, me hi me i ofendu gjeneralat, me i sha shqiptarët, me i sha dhe vorët, po pasha një Allah, erë të njerit në trup vetë ai s'ka. Po pasha një Allah, pik gjaku shqiptarit në trup vetë s'ka ai. Po s'po muj more me bajt, aja zhaba, aja Albulena, tërt mikrofonin. Fal gjuhë parlamentar. E gjuha jote parlamentare, ku meti gazin atje poshtë që e kështi? A e qaj është gjuhë parlamentare? Shke ka dreqit. Edhe ja nalë mikrofonin, kujnë e nalë mikrofonin, ja nalë një gjeneralit që i ka të meru shkijet. E ka harru krejt, që i ka tho Kadri Veselit kriminel. Ju ka thonë çlirimtarë kriminel në kup qelës me gaz aty poshtë në ngushticën e Hormuzit të kashti. Kush me ja nalë mikrofonin, një shurë keqe, gjeneralit. Këta ta kupin barkin. Mullën e barkit ta kupin. Bre fore flliqt. A i shi që Ramushi u përmbajt, a din se ai nuk ka dasht kurrë me pas punë me vllazni, po me Serbi u përmbajt, se po është zotën, zhag sikur qetë, sikur kudrat që qetë për jashtë. Zagar edhe zagarica, kur të përmen një Ramushin të të përqun komju, edhe me nejtë gatitën, me gjitha të zagarin e madhë quvin. Veç e unë që ke krytë si mëtë. Qa kish me thonë? Po dhe s'guxojke edhe me folë. Veç e shtike gërvalzën. A, ja me gisht. Shka e unë gjatje? Kujnë ati me gisht? Ramush Haradinaj, gjeneralit. Rambës. O shurra e keqe. A mos me ko Drenica edhe Dukagjini, Kosova s'kish ekzistu, hiq. Hiq s'kish ekzistu. Ish met kosmet, që shuko përpara, i kanë thosh kjetë. Bre pisa të këqi. Po Ramushi shumë plak me mra, ja bëj halal dhe s'e kthej dorën. Se është gjeneral, ka luftu shumë, ka dho shumë për atë vend, gjak, mund, sakrifica, e keni po që shka në ona Ramushit, për ata djemë që i ka vorros. Ti e shëtit nëpër Gjermani, je harpallo, e gjysën e dhome që ke pas në gojë. Po tash ti ka ngjitë Kurti ty. Diamant, me paret popullit. E zuza jo të më qume ja po me gisht Ramushit. Ki kujdes mëj, ki kujdes. Që shka në fëtiju, të një e zhaba tjetër. Aja Haxhiu. Bota din, ku e keshti ata gaz. Krejt bota din. Ku shtijet gazi aty bre? Edhe, do më Kurti, me zërta ka shti. Edhe, s'ke lo gjon, fjalor, po për të se qasoj, s'ka ku më shkue, pa përdor, e zuza jote që është, edhe ja nalë mikrofonin, çlirimtarëve gjenerala, e thue, e nuk ja fal një gjuhë parlamentare. Çka di ti çka parlamenti? Zhaba e dreqit. Këta. Janë fill argat Serbisë komplet. Po me po çka më shkrujnë mu, po me po edhe do thirrje m'i bojnë, e me ftyra e pa ftyra, e kena me të mytë, e kena me të bo kështu, po në zuzum hani mu, hani ju shprehje ju tjerë që po shprehna kështu, fill në zuzum hani. Bre fare ju hupt. Në fllisht edhe edhe shqiptarin atje me me me, me thonë veti jam njeri shqiptar me ardhë marre pe juve, ju në fllisht. Ja vlla këta i kanë tejkalu krejt kufit, s'ka kufi që s'e kanë tejkalu. U fare në zot ja hupt, që e shikoj. E kom di që shko ka bo kërdi në atë ven, po janë që të përmasa ka shmëdha. Nuk ka bre njeri që e ka gjakun e shqiptarit, që e ka gjakun e shqiptarit, e quhet e i shonë çlirimtarët UÇK-në e që besa dhe varrezat. Ai nuk është shqiptar. Pasha një zot s'kini rrenë, kur e pasha që janë alke mikrofonin, e fara bëllina, e kja me geshtë e bon, Ramushit, veç më pëke barkë, Pej, pej, sikleti. Kush m'ja nalë mikrofonin? Kush m'ja bo me gisht? Dy zhaba shorra të shkatë. E aj kur të gji që ju gjithë zgërdhin ke unë që ke kryt, se aj është ike me full. Vetë s'guxon, e din aj dhe kush kanë. E din aj që me Ramushin me një fell s'ban. Po e shtike atë zagaricën. Edhe atë tjetër në zagaricën ata. Qështu aj, të shti zagart, zagaricat, edhe i ka bota shumë zagare zagarica, qështu aj ka shku nalt. Edhe po baglit nëpër Kosovë. Zot runa taksiratit. Nuk e kum besu kur që vim këtë ditë. Kur s'e kum besu. Pse bjen Kosova bjen në dorë të shkive. Edhe një herë, mas 25 vjetë, këto s'e kum besu. Dorë të argatëve tyne. Se qohen 51%. Shqipeca. E dalin me kazane, me kusia. E me guma. E me kutlaqa, me tepsia, e piskasin sikur gjaja. Boba, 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 bob, shpionit, këta veç të nashe. Po edhe Hashimi, edhe Ramushi, edhe krejt ta që në konë pozit, e po që në qo vetën, edhe neve. Se ti shko basinur, në vend tyne, Ky i kish festu ditëlindjet tash, 20 i kish festu e në burg. 20 ditëlindje, i kishin metë edhe ja 7-8 mi festu, edhe kur t'ish dalë ky prej burgi, ish dalë krejt gjag. Dikun 7 e fiu vjetë. Se kisha qu me kohën, se kisha e lanë këto me baglit. Këta e lanë. Shumë keni gabue. Aty kur Atë gabim s'ja fali. S'kishëm pas nevojë na mu merr me këto hiq. Kalla ju kon. Kape, tap, çu, mshile, lidhe, edhe thuj ti, ti bo që ti, s'munesh me na hongër pavarësinë e lirinë ti. Ja, ja, që të rri, në burg. E veç ato s'ja fali këtyne, Përndryshe edhe këta e din tash që është dashtë ashtu me bo, se s'ka ma të merë se me i po zagar e zagarica të ta baglit Kosovën, të bo hajgare me masakra, me dëshmor, të bo hajgare me liri, me pavarësi, të e pshurr buxhetin e Kosovës, Ta nanë shkon një zezë zotit bojnë me ta. E çmimet në rreth soms e popullin e kanë lonë vishkull. Jo, më rabor, po kjo. Kjo veç të na bo vaki, se kërkun buzë ban. Kaloni mirë.